This conference will now be recorded. Përshëndetje, zyrtarisht kemi hapur debatin ton. Unë do doja në fillim të filloja me pjesën e falënderimeve që është realizuar dhe shfunduar me mishe me shpirë, kur I thonë, sa I David, të realizon dhe debatin online, do ishte shumë në të ishi fizikisht, sepse do ishte dhe pak debati më real në sensin e emocioneve, por sigurisht që ju ja keni marrë dorë në platforma online në periudhën e pandemisë dhe do jetë, besoj që do jetë 1 orë 60 minuta shumë aktive. Do falenderoj edhe Fondacionin Shoqërisë e Hapur për Shqipërinë. Dhe normalisht që debati universitar për integrimin është një çështje shumë e madhe dhe shumë e gjerë dhe tema jone sotme që unë po ja la Adeles ta prezantoj, do ja thjesht ju uroja juve suksese. Dhe në vazhdim të njihemi më mirë një tjetrin. Jam Anisa Curej. Juve mund të prezantoni në vazhdim. Adel, e kela për ty. Faleminderit Anisa, faleminderit Said David, faleminderit Open Society Foundation për mundësinë që u krijoi gjithë studentëve dhe në mënyrë të veçantë studentëve të Universitetit Evropian të Tiranës për të qenë pjesë e këtij debati që ashtu sikur se tha dhe Anisa, në fakt do kishim dashur shumë, po shumë ta kishim zhvilluar në kushte tjera, gjithsesi rrethanat në kushtëzuan e do përpiqemi të japim maksimumin ton. Grupi të Universitetit Evropian të Tiranës, dy skuadrave debatuese në fakt, I është paracaktuar tema e ardhme e bashkimit evropian në zgjerim dhe jo thellim, sipas një procesi filtrimi I cili është në fakt aktivizuar ditë më parë. Skuadrat janë të ndara, rejtë të shohim për shëndetje, skuadrat janë të ndara, sigurisht sipas formatit të debatit klasik, në skuadrën afirmativa, jo e cila mbështet tezën e debatit dhe skuadrën negativa. Unë dua më njëherë të prezantoj të dyja skuadrat me liderët e tyre, të cilët praktikisht I korespondojnë dhe folësit të parë të secilës skuadër. Skuadra afirmative e cila mbron pra tezën e ardhmë e Bashkimit Evropian në zgjerim dhe jo thellim është e ndërtuar nga këta antar, Rei Hodo, I cili është dhe lideri skuadrës, Sagita Damzi është folësia e dytë, e treta është Sadiola Xhelili dhe folësia e katërt është Vasilika Laska. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur. Ndërkohë skuadra negative, ajo e cila kundërshton tezën se ardhmë e Bashkimit Evropian është zgjerim dhe jo thellim, është ndërtuar nga këto antar, Kristian Venusi, I cili është folësi I një dhe antari dhe lideri I skuadrës negative, folësia e dytë Pamela Verteniku, folësia e tretë Casey Pasha, folësia e katërt Ernada Tafili. Këto janë dy skuadrat e debatit të themeluar në kuadër të këtij projekti në lidhje me debatin e perspektivave të reja mbi thellimin apo zgjerimin e mëtejshëm të Bashkimit Evropian. Unë dua më një herë të jap fjalën skuadrës afirmative, ku dua fillimisht të di prej rejit, se cili është qëndrimi juaj lidhur me këtë temë, cilët janë argumentat që ju parashtroni, e më pas vjojmë me pjesën tjetër të pyetjeve. Rej, fjala për ty, kështu nisim dhe debatin e Universitetit Evropian të Tiranës. Faleminderit Adela, në radhë parë përshëndetje të gjithëve. Sigurisht që pas më të voglin ndryshim është një debat I cili jo vetëm është aktual, por gjithashtu krijon mundësinë edhe të një terreni po them për të rrarë mendimet dhe për të dhënë argumenta si pro dhe kundër. Pas më të voglin ndryshim, aksioma aprovuese apo teza afirmative të cilën, si të thuash, një farë mënyrë edhe e mbështesim, është e bazuar diku, është e mbështetur në fakte konkrete dhe të dhëna të cilat flasin për rëndësinë e këtij procesi. Janë të dhëna dhe faktorë të cilët ne mund të konsiderojmë në, po them, në grupe shumë të mëdha apo në skakjera të mëdha, por gjithsesi janë faktorë të cilët nisin që nga gjeopolitika mund të përmendim, që nga ekonomia deri tek politika, por gjithsesi duke mos lënë më njan, po themi edhe faktorë të tjerë. Është e kuptueshme, besoj nga të gjithë, që realiteti me cilën u desh të përballeshim që nga fillimi I këtij viti, por edhe pak më tej, ishte një realitet dhe është aktualisht një realitet I cili bëri të mundur, si të thuash, pa dëshirën tonë, zhvendosjen e shumë aspekteve apo shumë detajeve të rëndësishme apo shumë proceseve të rëndësishme nga balanca dhe aksi I tyre tradicional. Sigurisht ishte një zhvendosje deri diku e sforcuar, e cila në një farë mënyrë ishte e paqëllimshme dhe e padëshirueshme,
jo vetëm kuadrët e temës, por edhe akoma më gjërësisht, si të thuash. Sigurisht që procesi i zgjerimit të Bashkimit Evropian është një proces mjaft i vështirë, një proces mjaft i rëndësishëm, por një proces që në një farë mënyrë krijon dhe terrenin, sikur se thash edhe në fillim, krijon terrenin për debat. Teza afirmative apo si thua aprovimi që i bëjmë nevojës për zgjerimin e procesit, për nevojën e procesit të zgjerimit Bashkimit Evropian, sigurisht është mbështetur në argumenta të sakta, argumenta të cilat shpeshherë tregohen tepër kokëfort dhe nuk të lënë si thua mundësi për zgjedhje tjetër. Zgjerimi i Bashkimit Evropian është një proces i cili e bën këtë të fundit, pra Bashkimin Evropian një unitet akoma më të sigurt. Është një siguri nga e cila buron dhe fuqizimi i vetë Bashkimit Evropian, bëhet një fakt konkret fuqizimi i Bashkimit Evropian. Procesi i zgjerimit Bashkimit Evropian promovon vlerat e përbashkëta të Bashkimit Evropian. Themeli i Bashkimit Evropian din që janë vlerat e përbashkëta. Dhe sigurisht sa më shumë të zgjerohet Bashkimi Evropian dhe sa më shumë aktor apo nën aktor të bëhen pjesë e këtij sistemi, aq më shumë do të kemi promovimin e këtyre vlerave të përbashkëta. Gjithashtu promovimi i këtyre vlerave të përbashkëta, por jo vetëm. Në tërësi, procesi i zgjerimit Bashkimit Evropian do të fuqizojë dhe do të rrisë akoma më shumë shanset dhe mundësinë e Bashkimit Evropian të shndërrimit të këtij të fundit në një aktor të rëndësishëm në sistemin global. Çka do të thotë sistemi global? Pjesë Bashkimi Evropian e dim që është një nga aktorët, po themi, ndër 3 apo 4 aktorët më të rëndësishëm të sistemit ndërkombëtar që ne njohim a priori në marrëdhënien ndërkombëtare. Megjithatë, shanset dhe rëndësia e këtij të fundit, si dhe po them kontekstet e ndryshme të kohës nëpër të cilat ka kaluar jo vetëm historia e Bashkimit Evropian, por historia e njësëre të mirë, po themi, të aktorëve, ka bërë që deri diku diferencat dhe rolet e aktorëve të lëvizin, sikur se ishte edhe konteksti aktual. Duke u nisur nga ky fakt, një nga argumentat, po themi, është ky pikërisht i cili unë sapo dhash. Për ta kuptuar pak më shumë se çka pse është e rëndësishme dhe çka është procesi i zgjerimit, për t'u larguar, po themi, nga konceptet teorike dhe principet e Bashkimit Evropian, është e rëndësishme të kuptojmë faktin se sepse përse Europa bëhet më e sigurt, përse dhe kur them Europa kam parashysh ndjes, kam parashysh konceptin e europianes, pra konceptin e asaj çka do të përcjell Bashkimi Evropian tek shoqëritë europiane. Shpeshherë janë më të rëndësishme shoqëritë se sa vet ideja e Bashkimit Evropian. Europa bëhet më e sigurt fal promovimit të demokracisë dhe lirive fundamentale të njeriut, të cilat janë si thua në themel të projektit evropian. Dhe nëse ne i rikthehemi dokumentave themeluese apo dokumentave të parë të Bashkimit Evropian, e dim fare mirë që sundimi i ligjit, demokracia apo liri dhe të drejtat e njeriut janë në themel. Dhe praktikisht një riedhimi thjesht bën që Europa të ndihet më e sigurt fal këtyre detajeve. Dobit që vijnë nga, si thua, nga sundimi i ligjit, nga demokracia dhe lirit dhe të drejtat e njeriut janë të mëdha dhe nisin që nga standardet e jetesës, që nga tregjet, që nga pikpamja ekonomike, që nga mallrat më të sigurta për konsumatorin dhe çmimet me vlerë më afër nevojave dhe më afër mundësive të konsumatorit. Dhe sigurisht për ta konkretizuar apo për dhënë diçka më të qëndrueshme dhe më të prekshme nga ana praktike, lidhur me rëndësinë dhe me impaktin që ka pasur procesi i zgjerimit, sepse dim nga po them në principet e Bashkimit Evropian, procesi i zgjerimit nuk është një fenomen apo një proces i cili nis dhe përfundon, ka një start dhe ka një mbarim, por është një proces i cili e shoqëron gjithë kohës Bashkimin Evropian dhe ndodh me etapa të ndryshme. Dhe unë do të mbështetem vetëm në dy, po them, në dy momente kryesore, viti 2004 dhe viti 2013, dhe për të mos rënë a priori në grackën ose në kurthin e shifrave, unë do t'ja vetëm dy shifra konkrete, të cilat lidhen drejt për së drejt me fushën e ekonomisë. Së pari, janë vitet 2004 dhe 2013, për të qenë më konciz, për faktin sepse kanë qenë, po themi, dy nga momentet e fundit, nëse do t'i konsideronin të tjerë, që Bashkimi Evropian ka përmbushur, po them, një proces të tërë zgjerimi. Tregtia mes vendeve të Bashkimit Evropian në vitin 2004 llogaritën në vlerën e 162 milionë eurove. Ndërkohë që në vitin 2013, me ndryshimet dhe me pasojat në thonjzat e procesit të zgjerimit, tregtia mes vendeve arriti në nivelin e 300 milionë eurove, duke u ndikuar, po them, apo duke u pasuar nga një rritje prej 185%, një rritje besoje konsiderueshme. Ndërkohë, shifra e dytë lidhet me investimet direkte, një nga motorët kryesor, po themi, të zhvillimit të ekonomisë, jo vetëm brenda Bashkimit Evropian, por edhe një motor, edhe një, si thua, një detaj ekonomik të cilin po e shfrytëzojnë jo vetëm aktorët pjesë e Bashkimit Evropian, por edhe aktorët cilët janë
janë jashtë bashkimit evropian, por janë pjesë e sistemit ndërkombëtar. Në vitin 2004, pas po themi ndryshimeve të parafundit, nëse do ta konsideronin të tillë, investimet direkte brenda aktorëve të brenda shteteve pjesëmarrëse po themi të bashkimit evropian, llogariteshin në vlerën e 173 milionë eurove. Ndërkohë që në vitin 2013, me ndryshimet e fundit dhe me shtesat e fundit në po themi skatierën apo në enturazhin e komplet bashkimit evropian, ky nivel po themi u rrit me gati 326% duke arritur në 564 milionë euro. Sigurisht shumë skeptik apo shumë studiues apo shumë analistë, të cilët tremben nga tremben si thua nga kursi i shifrave, sigurisht e kanë të pamundur të pranojnë dhe të shikojnë po themi realitetin dhe feedbackun që vjen nga procesi i zgjerimit. Megjithatë, duhet kuptojmë që Bashkimi Evropian në themel të tij është ngritur nga një sistem vlerash, të cilat prekin qoftë sferën ekonomike, qoftë sferën politike, sferën kulturore, sociale dhe kështu me radhë. Vlera këto të cilat janë shndërruar nga konceptet teorike dhe principet teorike janë shndërruar në prakticitet shpeshherë të prekshëm dhe madje deri atje sa ta kthej po themi të shndërroj një lloj ekscepcionalizmi evropian i cili do të jetë i ndryshëm nga të gjitha ekscepcionalizmet e tjera. Dhe sikurse po thoja, Bashkimi Evropian i kanë themel këto vlera dhe me premisën që secili shtet i cili i aplikon i promovon dhe i aplikon këto të drejta, rrjedhimisht i lindë drejta e detyrimit, i lindë drejta po themi ndjes për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian. Është fare mirë dhe e kuptueshme nga gjithë që procesi i bashkimit evropian është një proces tepër i vështirë, një proces mjaft burokratik, duke marrë parasysh të gjitha politikat, po themi apo enturazhin mbi të cilin funksionon bashkimi evropian, por është një proces i domosdoshëm. Dhe sigurisht, duke u nisur qoftë edhe nga konteksti i kohës, por duke zgjeruar akoma pak më shumë sferën e analizës, duke përfshirë ato faktorë mbies të cilët unë i përmenda në fillim, gjeopolitik, ekonomik dhe politik, besoj se procesi i zgjerimit është një nevojë imediate e Bashkimit Evropian. Sigurisht nuk do të thotë se Rej, ndjes, në Rej, ndjes, të rikujtoj se ke vetëm 10 minuta ka në dispozicion. Kështu që në rast të kuptuar me argumentet e tua dhe përpara se unë të jap fjalën Kriseni, të ndoja shpejt e shpejt dia nga ty, të rikujtoj që ke vetëm 4 minuta kohë. Në gjë sipas gjykimit të skuadrës suaj, se ka ndikuar populizmi në këtë drejtim? Dhe a kanë luajtur rol aktorët e tjerë ndërkombëtar, si për shembull Shtetet Bashkuara të Amerikës, Kina apo Rusia, pra gjithmonë në kontekstin e tezës tuaj. Dhe së fundmi do doja të dija kjo krizë aktuale e pandemisë si ka ndikuar në temën që ne kemi ndërmarrë në diskutim. Ndërkohë Kristian e kam përshtymin që është bërë gati që përveç se të mbajë qendrimin e tij të bëjë kundër sulmit. Rej, jemi gati? Do përpiqem të jem shumë koncis, sigurisht janë tre pyetje të cilat integrohen me njëra tjetrën dhe mund të dhe përgjigja mund të jepet si thua e njëjtë për të treja pyetjet. Fakti që situata unë e përmend edhe në kryet herës që situata aktuale ishte një situatë pa provuar më parë. Fakti që pandemia Covid erdhi në shtet, erdhi tek ne, praktikisht ndryshoi shumë çka, ndryshoi në radhë të parë mënyrën e të jetuarit, mënyrën e të konceptuarit dhe arriti të prek edhe si thua nivelet më të larta të politikës, jo vetëm të Bashkimit Evropian, por edhe të aktorëve të tjerë. Sigurisht që ishte një kontekst, po themi, apo një situatë në disfavor të shumë çka, të shumë proceseve politike në botë, jo vetëm të Bashkimit Evropian, por edhe të shteteve të tjera. Rastin konkret në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e cila lidhet, si thua, edhe me pyetjen, por edhe me aktorë të tjerë. Pa dyshim që ndikoi negativisht për faktin sepse Europa u gjendë pa përgatitur në këtë situatë, ashtu sikurse Europa, por edhe aktorët e tjerë u gjendën pa përgatitur, duke qenë se ishte diçka e re, diçka që lindi, nuk mund ta quajmë nga hiçi, por diçka që nuk erdhi me një paradigmë të caktuar për shkak të sistemit ndërkombëtar. Sigurisht faktin e gjykoj nga optika ime personale, por edhe konsultuar si thua me studime dhe me analizat e fundit, populizmi ishte ai që i druhej pak më shumë si thua e gjithë enturazhi politik evropian si rrjedhoi negative e situatës aktuale. Pra, do të kishte mundësin i dim fare mirë se cilat janë tiparet e populizmit apo cilat janë qëllimet që ai kërkon të arrijë. Dhe sigurisht që është një situatë në cilën populizmi e shfrytëzon më së miri. Megjithatë, unë besoj fort tek principet e Bashkimit Evropian, tek demokracia dhe tek mendësia për si thua, për promovimin e këtyre e lirive dhe drejtave themelore të njeriut. Çka ja ngushton si thua rreth ambicioz populizmit për të vepruar në kuadër të arritjes së qëllimeve të tyre. Në kaq sa i takon ndërhyrjes së aktorëve të tjerë, sigurisht që është
vetë sistemi ndërkombëtar ja imponon në një farë mënyrë ato në një farë mënyrë bashkëpunimin aktorëve të tjerë. Dhe sigurisht na intereson në fund fundit na intereson një bashkim evropian i fuqishëm, na intereson një bashkim evropian i cili i vazhdon dhe i aplikon dhe i fuqizon akoma më shumë këto vlera me të cilat ka ardhur deri këtu ka ardhur, pra deri në momentin aktual që ne flasim. Dhe sigurisht është në dobi jo vetëm të si thua shteteve anëtare të vetë bashkimit evropian, por është në dobi të sistemit ndërkombëtar. Sigurisht nuk është vendi për të bërë analiza historiografike apo vendi për të cilat duhet të bëjmë si thua studime historiografike, megjithatë unë dyshoj që ndihma dhe si thua implikimet që ka jo vetëm SBA-ja, por edhe aktorët të tjerë do të jenë gjithmonë në dobi të një bashkimi evropian të fuqishëm dhe një bashkimi evropian i cili promovon liritë dhe vlerat themelore të njeriu, si dhe demokracinë dhe sundimin e ligjit. Faleminderit shumë Rej. Kalojmë tek skuadra negative. Kristian, teza jote dhe gjithçka tjetër që ti ke gjeneruar në kuadër këtij debati për t'ju kundërvënë të gjithë argumentave që sa prezantoi Rej. Kristian, fjala për ty dhe detyrimisht në këtë mënyrë nisë tashmë dhe pjesa e debatit me ti skuadrës afirmative dhe asaj negative. Po, Kristian. Të rikujtoj që ke vetëm 10 minuta. Përshëndetje, unë quhem Kristian dhe së bashku me Pamelën, Kesin dhe Ernadën, jemi pjesë të ekipit negativ, ose ekipi që mendoj që ardhmja bashkimit evropian është thellim dhe jo zjerion. Së pari, unë duha të bëj një pyetje rejt, në falë zotit Hodo, dhe ta pyes që bashkimi evropian fakt nuk është organizatë geopolitike, se ju thatë në fjallën tuaj që bashkimi evropian duhet zjerot për hir të geopolitikës. Duhet ju kujtoj që në kriteret e Kopenhagenit, bashkimi edhe që janë kriteret që shtetet duhet përmbushin, bashkimi evropian cilësohet si një organizatë administrativ, politik dhe ekonomik, dhe geopolitika nuk luan një rol fare. Së dyti, Zoti Hodo prap tha që ekonomia qysh nga dy zjerimet e reja është rritur 185%, por unë duhet t'i kujtoj rejt që janë shtuar dhe 30 milion banor edhe duhet t'a bëjmë llogarinë tonë proporcion me banor dhe jo me shifrën komplete. Tashi dua që të shoh argumentet tona sepse mendojmë që e ardhmja e Bashkimit Evropian është thellim dhe dua të them që ne nuk mendojmë që mas 15 vitesh nuk mund ta rishikojmë dhe të mendojmë që të zjerohemi prapë, po mendojmë që së pari duhet të rregullojmë problemet e brendshme e pastaj të shohim a duhet zjerohet apo jo. Argumenti i parë është edhe mendoj shumë që pandemia COVID-19 na ka treguar këtë që Bashkimi Evropian ka shumë probleme të brendshëm. Qoftë nga debati i madh duhet të jetë shëndetësia kombëtare ose bikombëtare, dhe unë duhet të them që Bashkimi Evropian në radhë parë duhet ta vendosë këtë, edhe biles së fundmi ish-kryeministri belg dhe kryetari i grupit parlamentar pranë Parlamentit Evropian Guy Verhofstadt ka bërë një sondazh që ka publikuar në Instagram, ku 69% të europianëve mendojnë që shëndetësia duhet të jetë kombëtare, mbi kombëtare në fal, dhe jo kombëtare. Dhe pa rregulluar këto gjëra që sigurisht duhet hyjnë institucionet europiane që ta kthejnë në legislacion, ne nuk mund të kërkojmë zjerim. Së dyti, unë mendoj që i boshlliku që ka lënë me të rija bashkuar, duke që akoma i boshllik nuk është mbushur se nuk janë bërë as marrëveshjet për peshkimin, as marrëveshjet ekonomike, dhe duhet edhe plus që ka të shumë shtete që le të themi duan të dalin nga Bashkimi Evropian, edhe në radhë parë duhet bëhet një procedurë dhe të shifet se si shtete që mund të dalin do krijojnë marrëveshjet ekonomike me shtetet anëtare apo mund të krijojnë marrëveshje ekonomike me secilin shtet. Pastaj kem mendoj që prap me daljen e mbretërisë bashkuar duhet shohë se kush janë shtetet kryesore që do luajnë, që janë aktorët ose të mëdhej në Bashkimin Evropian. Në qoftë se përpara kemi pasur, le të themi, mbretërinë e bashkuar, Francën, Gjermaninë, tashi ne duhet shohim rolin e Italisë në, le të themi, në shtetet e mëdha, duke qenë ka
Mbretëria e Bashkuar. Dhe vetë procesi metodologjia e integrimit që me sa pam në samitin e fundit komisioni ka propozuar metodologjinë e re dhe është pranuar nga Këshilli. Dhe ajo tregon që duhet shumë vite që shtetet e reja të futen në Bashkimin Evropian dhe prandaj unë dua të pyes ekipin afirmativ që sa me, ju thoni jemi pro zjerimit, po sa vite, si, me qa metodologjia, pranoni apo nuk e pranoni këtë në dyqinë e re? Dhe shizu që jam gati për pyetjet. Faleminderit Kristian, ashtu sikur se ju drejtova dhe rejt, e më pas do të jap fjalën Anisës për të iniciuar debatin dhe për të marrë përgjigjet e pyetja përgjigjet e pyetjeve që janë ngritur nga Kristiani, por fillimisht nga ty do doja të lutem të më thojë se si ka ndikuar populizmi në këtë drejtim, pra të njëjta pyetje si rej, por gjithmonë duke patur parasysh qendrimin dhe tezën tunde, dhe a kanë patur rol dhe nëse po, si dhe nëse jo, si dhe pse, aktorët e tjerë ndërkombëtarë si Kina, Shqipëria, Rusia, dhe për më tepër gjendja aktuale si ndikoi në gjithë narrativën e krijuar tashmë në kuadrin e Bashkimit Evropian. Po Kristian. Okej. Në përpyetjen e parë si ndikon populizmi, unë do marr dy shembuj, do marr shembullin e një shteti anëtar si Italia, edhe shembullin e një shteti që është kandidat potencial si Serbia. Shembulli i Italisë është, unë do marr shembullin e, falë në qoftë nuk e shqiptoj do të mirë, komunës Kadonje në veri të Italisë, ku kryetari i komunës grisi flamurin e Bashkimit Evropian dhe më shumë se thjesht grisja një flamuri që mund me shumë mundësi mund vihet mas disa minuta, që thjesht gesti që një shtet themelues të Bashkimit Evropian arrin në atë pikë që kundërshto themelet e veta. Edhe sa për Serbinë ishte ai procesi që vetë presidentin fali i Serbisë tha që Bashkimi Evropian dhe Solidariteti Evropian janë thjesht në letra, nuk janë realitet, dhe i kërkoj ndihmë Kinës, dhe tha ato janë ato tregojnë solidaritet të vërtetë, për arsye që ishte një debat për pajisjet mjekësore që do vishin në Serbi. Sa për pyetjen e dytë, unë mendoj që Kina sigurisht ndikon, por Kina nuk ndikon politikisht, po ekonomikisht, kurse SBA-ja më shumë e shef Bashkimin Evropian si një bashkëpunus gjeopolitik dhe mendoj që duke pasur prandaj ndoshta edhe mbështet Shqipërinë që të futet në Bashkimin Evropian se shef që nëse jemi me një shtet anëtar që shumica janë anëtar NATO-s dhe janë le të themi me ideologji perëndimore është i shërbej interesa e saj gjeopolitik. Sa për Rusinë, unë besoj që Rusia ka interesa vetëm politik, duke qenë që Rusia nuk është e fuqishme ekonomikisht. Edhe këto janë përgjigjet e mia për këtë pyetje. Sa për pyetjen e tretë, si ka ndikuar Covid në këtë? Unë besoj që ka ndikuar shumë në debatin e madh pro zjerimit, pro thellimit, edhe besoj që ka vërtetuar dhe i herë që ne tashi kemi nevojë që të përmirësojmë ose të thellohemi dhe pastaj të zjeromi, sepse vetëm të shohim atë a duhet jetë kombëtar apo mbi kombëtar, shëndetësia na tregon që nuk duhet të zjeromi për momentin. Prap do përdor atë sondazhin e kryeministit belg. Edhe unë mendoj që COVID-19 do e bëj Bashkimin Evropian së pari të reflektoj dhe shofi që solidariteti nuk është ashtu si që duket, por që kemi nevoj për shumë punë dhe besoj që mbi të gjitha kemi nevoj për regullat të përbashta edhe për solidaritetin, se ajo mund t'jetë shumë frymore, po në fundit kur njerëz për shembull si në rast të pandemisë janë duke vdekur, duhet shohim legjislacionin si të vërtetë, por nuk e shohim solidaritetin personal. Kaq kisha unë. Faleminderit Kristian, Anisa fjala për ty. Faleminderit Adel, komplimente të dyve Rejt edhe Kristian. Rej nuk dëgjova mendimin tënd se si kishte ndikuar kriza e pandemisë Covid në lidhje me temën. Dhe pas përgjigjes së Rejt doja të merrem pjesë të gjithë bashkërisht sepse debati e kishim lënë që në fillim 20 minuta do zgjaste dy liderat,
por pyetjet që ne kemi bërë gjatë debatit, do lutesha që dhe folësit e tjerë të jepin mendimin e tyre për pro apo kundër. Dhe më pas, sigurisht që tema e ditës, përveç tematikës tonë, si ka ndikuar kriza e pandemisë COVID-19, do ishte edhe për të gjithë bashkëqarisht, jo vetëm në lidhje me qëllimin bashkëevropian, por edhe për diskurimin tonë. Rej, më dëgjon? Po, Anisa, faleminderit. Unë pak a shumë e përmenda një fakt deri diku, domethënë, rezultatin e kësaj situate apo e këtij konteksti të ri në dhe mënyrën se si ai ndikoi, po themi, jo vetëm në Bashkimin Evropian, por një pjesë të mirë të sistemit ndërkombëtar. Sigurisht ishte dhe është praktikisht sepse jemi aktualisht të paktën në terma politike, po themi jemi aktualisht në periudhë pandemie botërore, dhe sigurisht që gjithçka ka lëvizur dhe është vendosur nga aksi i saj tradicional. Ajo që unë do të thoja dhe në një farë mënyrë edhe për të bërë, si thua, pak theksin, është fakti që momenti i ri apo ky realitet i ri me të cilën u përballën shtetet anëtare, por edhe vetë Bashkimi Evropian, ishte, po themi, një moment deri diku pa përgatitje apo diçka si thua, çka i vuri në provë të gjithë skakjerën apo të gjithë enturazhin e politikave të larta të Bashkimit Evropian. Edhe pse në pamje të parë duket si një debat apo duket si një kontekst, të paktën kështu u premtua të ishte apo u pa të ishte si një situatë e cila do të kalonte lehtë dhe një situatë e cila do të kalonte, si thua, me fal bashkëpunimit të gjithëve, sigurisht të paktën deri tani kemi mësuar të kundërtën. Ishte një situatë e cila nxorrin pa defekte, nxorrin pa shumë, si thua, mos përputhje apo mos integrime të aktorëve apo të institucioneve të ndryshme, të cilat jo domosdoshmërisht janë varura nga Bashkimi Evropian dhe ecin me mendësinë e Bashkimit Evropian. Po sigurisht që ishte një situatë e cila solli mjaft reflektime edhe për ta lidhur të paktën në vijimin e tezës time afirmuese për nevojën e zgjerimit procesit nevojën e procesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian. Gjykoj që është një mbase nuk është mbase jo me atë konotacionin e dur ose aq të fuqishëm të kampanës alarmit për nevojën e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Për faktin sepse zgjerimi do të sillte Bashkimit Evropian aktorë të rinj, të cilët do të kishin mundësi të ofronin të gjitha mundësitë e tyre fal bërjes pjesë, thua, dhe pjesëmarrjes në të gjithë, po themi, vorbullën apo rrethin vicioz, nëse ta konsideronim të tillë Bashkimin Evropian, duke sjell, po themi, edhe mendësi tjetër, edhe një mendësi të re ndaj, në rastin konkret, ndaj përballimit të një krize siç ishte kjo e COVID-19, por edhe pse jo edhe të krizave me karakter tjetër apo krizave të një konteksti tjetër, të cilat dashu pa dashu për të mos rënë në konspiracion, sigurisht që janë aty dhe nuk është se mund t'i anashkalojmë qoftë edhe në gjykime dhe në analiza. Okej, okay, Rit, falenderoj shumë. Ndërkohë Kristiani, si folësi i parë i skuadrës negative krahas tezës dhe qëndrimeve të tij, ngriti edhe disa pyetje për diskutim për skuadrën afirmative. Sagita, ti si folësi e dy e skuadrës afirmative, ke një argument të ri për të shtuar evidenca, për të kundërshtuar Kristianin, për të ngritur pyetjet e tjera për diskutim për skuadrën negative. Sagita, fjala për ty. Po, atëherë, si fillim, përshëndetje të gjithëve. Duke qenë se unë jam pjesë e grupit afirmativ, ne jemi pro zgjerimit si një proces që është mjaft i rëndësishëm për vlefshmërinë e standardeve dhe vlerave të Bashkimit Evropian, por dhe për përmirësimin e këtij fundit. Unë bie kryesisht dakord me Rein, me kolegun tim, që zgjerimi është një proces jo vetëm i nevojshëm, por është një proces i domosdoshëm për Bashkimin Evropian. Ne e dimë mjaft mirë që Bashkimi Evropian, që në zanafillën e tij është bërë për bashkëpunim dhe kooperim mes shteteve, mes njëri tjetrit. Kështu që rrjedhimisht duhet kemi parasysh faktin se nga traktati i vitit 1957 është e qartë ku thuhet që çdo shtet evropian mund të kandidojë për të bërë anëtar i komunitetit. Nga kjo ne na lindë drejta të themi që shtetet, pra, dyert e Bashkimit Evropian janë të hapura për pranimin e shteteve në këtë union. Pra, unioni, sigurisht me anë të kriterëve të Kopenhagenit, u ka bërë të mundur shteteve që pas plotësimit të këtyre kushteve të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian. Unë do doja që shkurtimisht të jepja dy argumente.
ose më sakt dy lloje shpjegimesh rreth vazhdimit të zjerimit të bashkimit evropian, që janë shpjegimet racionaliste, por dhe ato konstruktiviste. Arsyeja pse doja të ndalesha te këto dy lloje shpjegimesh është fakti se nëse do të merrnim për shembull shpjegimet racionaliste, ato theksojnë se përderisa përfitimet, pra sigurisht që Bashkimi Evropian është një union i cili ka funksionuar gjithmonë me krahasim në bilancet të kostove dhe përfitimeve. Pra, nëse na rezulton që përfitimet janë më të mëdha se kostot, sigurisht që zjerimi është një proces i cili i shkakton benefite dhe përmirësime të shumta këtij unioni. Nga ana ekonomike, politike, por dhe në aspektin e sigurisë, Bashkimi Evropian ka më shumë për të fituar sesa për të humbur me hapjen e negociatave të aderimit, por madje edhe me pranimin e shteteve të Ballkanit, sigurisht edhe të Turqisë. Përjashtojmë këtu sigurisht debatin ideologjik që është hap një diskutim tjetër që nuk është pjesë e këtij debati të sotëm. Pra, nëse do të merrnim parasysh që Ballkani Perëndimor konsiderohet apo aludohet të jetë një rajon me destabilitet ose që do t'i shkaktojë Bashkimit Evropian pasiguri, nëse do të kishte një emërues të përbashkët me shteteve të Ballkanit Perëndimor, kjo do të rriste mundësinë që nëse ato do të bëheshin pjesë e Bashkimit Evropian, pra Bashkimi Evropian do të ishte emërues i përbashkët i vendeve të Ballkanit Perëndimor, kjo do të çonte në një rritje të sigurisë edhe të stabilitetit. Dhe zgjerimi do të funksiononte jo vetëm për shtetet, për benefitin e shteteve, por dhe për benefitin e vetë Bashkimit Evropian. Kjo do të thotë që kemi një lloj simbioze e cila sjell përfitime të ndërsjellta, që është në të mirën e shteteve që duan të bëhen pjesë e Bashkimit Evropian, por dhe të vetë Unionit. Sa i përket shpjegimeve konstruktiviste, ka të bëjë me sjelljet e shteteve me idet, konstruktivistët sigurisht që më shohin idet dhe vlerat e përbashkëta të shteteve anëtare, sjelljet e aktorëve kryesor të politikave të zgjerimit të Bashkimit Evropian, që kanë qenë dhe mbeten faktorë të rëndësishëm për saktuat në shpjegimin e proceseve të zgjerimit. Unë do doja të jepja shkurtimisht 6 arsye, ndër të shumta arsye se pse ne mendojmë se zgjerimi është një proces i duhur dhe i domosdoshëm për Bashkimin Evropian. Ndër të gjitha këto sekonda. Po, në rregull, shkurtimisht. Që zgjerimi është një forcë pas traktateve, ne e dim fare mirë që Bashkimi Evropian funksionon në bazë të traktateve. Gjithashtu, Bashkimi Evropian do të bëhet një aktor global në skenën botërore, ai gja është një aktor global, por me përfshirjen e më shumë shteteve dhe me vazhdimin e procesit të zgjerimit, sigurisht që kjo lloj influence do të shtohet dhe do të rritet. Dhe gjithashtu zgjerimi do të krijonte zhvillim nga ana e tregtisë, investimeve dhe shumë faktorëve të tjerë. Faleminderit. Faleminderit Sagita, Pamela kërkoi fjalën. Po vini se është ende në linj, ndërkohë nëse okay. Pamela, ëh? Pamela. Jam. Po përshëndetje, okay. Unë jam folesa e dytë, Pamela, jam krah kampit negativ, ku kërkojmë thellim dhe jo zgjerim. Dhe së parë një herë dua të korrigjoj folesën e dytë të kampit afirmativ, duke thënë që bëri një gabim ku shpreh që Bashkimi Evropian bazohet në traktatin e Romës dhe jo në traktatin e Maastrichtit. Jo, më vjen keq që dua të replikoj, pak nuk e kam përmendur as traktatin e Romës as të Maastrichtit. Thjesht përmenda që Bashkimi Evropian një vit gabim mbi traktate. Okej. Okay, përmenda. Atëherë unë fakt dua t'i largojmë fakt kësaj çësjes pozitive dhe të kthehemi më në realitet, duke treguar që duke folur me fakte dhe jo me shumë fjalë të solidarizuese, duke u përqendruar tek fakti që unioni duhet të fokusohet më shumë në përmirësimin e mirëqenies, sidomos në dy vendet që janë bashkuar unionit. Dhe në dy dekadat e fundit si Rumania, Kroacia dhe Kipri, si dhe vendet baltike si një mënyrë forcimi të gjitha ekonomive të unionit, duke krijuar vende të reja pune, jo vetëm në vendet e zhvilluara perëndimore, në mënyrë që tregu i punës si përfshi të gjitha vendet anëtare. Ku ne na parashitet që shembulli më i keq si rasti i Rumanisë dhe Kroacisë, vendet e anëtarësuar përkatësisht në 2007 dhe 2014, ku kemi një lëvizje masive të popullsisë me në rastin e Rumanisë me
3.4 milion banor, ose 17.4% e popullsisë, dhe në Kroaci 230.000 vet ose 5.7% e popullsisë që nga anëtarësimi në BE. Në këtë rast, dua të evidentoj që kjo popullsi masive është shtresa punëtore që ka migruar për drejt vendeve të perëndimit. Dhe ndër pasojat më flagrante që dalin nga ky migrim, janë pipopullimi i vendeve perëndimore, pakësimi i popullsisë në vendet origjinës, dhe duke qenë se pjesa punëtore largohet për në këto vende, ekonomia në vendet origjinës bie akoma dhe më shumë pasi benefitet nga puna ekonomike i merr në vendet pritëse, por popullsia e vendas në këto vende pritëse perëndimore vuajnë fenomene e papunësisë, pasi të tëra këto vende janë të sëna nga punëtorë të huaj. Pra, kemi një mungesë balanse ekonomike dhe duke shkaktuar një krizë demografike, pasi mungesa popullsisë bën që nga resurset e vendeve me mungesë fushien punëtore të mos përdoren shumë ose as pak. Një tjetër arsye që dua të shtoj ka të bëjë me procedurat e pezjatura, pasi një procedurë e tillë merr të paktën 10 vjet për të finalizuar. Dhe kjo periudhë e gjatë ndikon pasi në këto 10 vjet mund të dalin probleme të reja si një krizë ere ekonomike, e cila do ta shtyjnë të akoma dhe më shumë procesin e antarësimit, pasi dihet që kriteri ekonomik është themelor në procesin e antarësimit, si dhe ulja e pësimit nga popullësia dhe mundësia pranimit me kalimin e viteve ulet dhe entuziasmin për një rritje të shpejtë. Pra, lidhet me faktin që duhen reforma politike dhe ekonomike, pasi BE po përballet gjithashtu me krizën e refugjatëve, e cila është një shtrëngim i përhershëm në ekonominë e Unionit, dhe Bashkimi Evropian nuk mundet të përballojë këtë shkallë vështirësie, si dhe rritja e lëvizjeve populiste në vendet si Francë, Itali dhe Gjermani. Prandaj nevojë të sipas një ndryshim në afrimin e standardeve ekonomike brenda Unionit, rritje e bashkëpunimit mbi shtetet anëtare në mënyrë që të gjitha shtetet të kenë pjesë në përgjegjësisë dhe të punës. Kaq ishte fjala ime për ju. Shpresoj të kemi qenë qartë. Sadyla ka kërkuar ndërkohë fjalën. Sadyla ka kërkuar fjalën. Faleminderit Pamela. Po Sadyla. Po Adela. Mendoj se në këtë situatë që po jetojmë, një situatë e kushtëzuar nga COVID-19, ja vlen të jesh pak sa kontekstualiste dhe të shohësh pak të gjërat e vogla dhe të thjeshta që kanë kushtëzuar jetën tonë të përditshme dhe të jetuarin tonë. Mendoj se zjerimi i Bashkimit Evropian i shton diversitet kulturar. Kjo do të thotë se nëse në këto momente që ne po jetojmë, kemi reflektuar jo vetëm për veten tonë, por edhe për tjetrin, duke mos e parë atë si rrezik, po si një prototip për të mësuar prej tij, për të reflektuar mbi të, për ta kuptuar dhe për ta njohur akoma më shumë. Ashtu sikurse edhe nga vendet nordike, të cilat me antarësimin në Bashkimin Evropian sollën drejtsinë sociale, sollën ndërgjegjësimin mjedisor, ashtu sikurse mund të mësoj akoma më shumë Bashkimi Evropian nga ne, nga Shqipëria, nga Kosova, nga vendet e tjera që aspirojnë për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Unë besoj se është momenti që në diskurin e Bashkimit Evropian duhet të mbizotroj më shumë lidhza edhe, pra të pranoj dhe të përfshi, jo të përjashtoj. Nuk është në natyrën e ti. Natyra e Bashkimit Evropian është dinamizëm, është energji. Dhe këtë dinamizëm dhe këtë energji mund ta fitoj vetëm nga dëshira dhe mundësia dhe oportuniteti që mund t'i japi vendet të tjera, të cilat janë moralisht të drejta për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian, që t'jenë pjesë e ti. Europa ka nevojë që t'jetë në Bashkimin Evropian. Bashkimi Evropian duhet t'jetë biologjik, jo vetëm politik. Ok, si, fjala është për ty. Sa djoj? Shëndetje, unë jam Casey. I dëgjova para folësit e mi me shumë vëmendje. Absolutisht mbështes Kristianin për gjitha argumentat që ka dhënë dhe janë me vend. Edhe do ndalisha diku tek një pikë që thotë përmison stabilitetin e vendeve. Nuk mund të përmisoj sepse vendet nuk janë stabil akoma me njëra tjetrën. Edhe në qoftë se ne do kishim një zjerim tjetër, kur ne nuk kemi stabil me vendet antare, si mund të apërtjëm të mesaj që duhet tjetë vendi i ri antar,
ose pretendent stabil, ku fuqitë e mëdhaja nuk janë akoma me njëra tjetrën. E para, COVID-19 ishte një sprovë për Bashkimin Evropian. Nuk mund të ndalem ku thuan që ishte e papritur. Kur një organizatë kaq e madhe si Bashkimi Evropian, me kaq fuqi të mëdhaja, me ekonomi të madhe, duhet jetë përgatitur për çdo lloj gjëje. Edhe kur ne jemi disa shtete të fuqishme që pretendojmë që jemi aleat me njëna tjetrën, do të thotë që këtu ngecëm. Kur erdhi puna e pandemia, e pam se si reagoi Italia, kur ishin gati edhe e shprehen qartë që do dalim nga Unione. E përmendet edhe Kristiani që kish populizëm, por realisht është populizëm sepse është një nga vendet themeltare. Por kur e shikon që kjo situatë erdhi dhe nuk kishte ndihmë për njëna tjetrën, domethënë që ishin të gjithë në ngërç. Por këtu pam që kemi nevojë për thellim disolucioneve dhe jo për një zjerim, se jemi në problematik të madhe dhe nuk mundet ne tani të merremi me shtetet tjera, duke ditë që procesi është shumë i gjatë për të hyrë në Bashkimin Evropian, sepse duhet stabilitet ekonomik të radhë parë, politik, që në vendet e reja, si jemi ne Shqipëria ose Maqedonia e Veriut, që jemi shtete pretendente, e shohim qartë si funksionon politika jonë dhe ekonomia jonë me standarde që ka Bashkimi Evropian. Edhe dalem pak te Liza edhe, unë të ndalesha, por vërtet ne duam që të hymë në Bashkimin Evropian, që Bashkimi Evropian të bëhet një treg më i zjeruar, si që pretendon të dhe Anglia, por që nuk mundemi për momentin, dhe faktës flasin qartë, nuk mundemi për faktës se kemi ngërçet të pazgjidhura, ku shtetet kanë problematike në ndarjen e fuqive në brenda tyre, si mund pretendojmë zjerim kur ne nuk kemi sjeruar këto paqartësi brenda Unionit. Mendoj që shtetet do integrohen për një mënyrë tjetër, siç po bën me mini Schengenin. Ku jam absolutisht pro me metodologjinë e re, sepse duhet një herë brenda Schengen, mini Schengen të ne të flasim për ekonominë në një rang të vogël, pasaj një rang më të madh europian dhe një rang botror. Të paktën unë me sa kam lexuar nga faktet që flasin, jam me këtë mendimi që nuk mundemi të zjerohemi pa sjaruar një herë me ballafaqimin brenda shteteve të mëdha europiane, pastaj të mendojmë për një zjerim. Nuk jam kundra për një moment të tillë siç jemi ne, nuk mundet, nuk ka zjerim. Edhe do të tregoj edhe vetë Bashkimi Evropian që nuk do të ketë zjerim, për të paktën edhe 10 vjeçar nuk do të ketë zjerim për shteteve tjera anëtare. Pazitur të paktën problematika që kam institucionet, brenda për brenda Unionit. Po, Vasilika nga skuadra afirmative ka kërkuar fjalën, ka diçka me sa duket se po insiston gjithë kohës, e më pas po, patjetër dhe Sadiola. Presim Vasilikën dhe më pas se merr fjalën Sadiola. Po Vasilika. Atëherë përshëndetje, unë afirmoj edhe një herë qendrimin e skuadrës time që jemi pro zgjerimit të Bashkimit Evropian si një nevojë e domosdoshme për demokratizimin e shteteve nga kundërta asaj çfarë tha Casey, që Bashkimi Evropian nuk shërben për zhvillimin e demokracisë. Vetë Bashkimi Evropian rrit demokracinë e institucioneve. Nuk e përmend afare demokracinë, te po e përmend ju. Nuk e përmend afare demokracinë. Dhe vetë Bashkimi Evropian rrit demokratizimin e institucioneve kombëtare të shteteve sovrane dhe domosdoshmërisht kjo rrit edhe demokracinë e vetë shtetit dhe sigurisht që arrin në nivelin e shteteve anëtare. Së dyti, për sa i përket përgjigjes që Kristiani tha në fillim që nuk është gjeopolitike, është vetë gjeopolitika dhe është e nevojshme që nxit nevojën për zgjerimin e Bashkimit Evropian. Së treti, edhe për faktin që tha Rusia, Kina, absolutisht, nëse do i vihej fre zgjerimit të Bashkimit Evropian, do i hapë i rruga këtyre aktorëve politik dhe që rregullues në Europë që ata të deportonin dhe të prishin ekuilibrat që Bashkimi Evropian ka arritur të ndërtojë deri më sot. Dhe pikërisht për këtë arsye, Bashkimi Evropian duhet të zgjerohet në vende si Turqia, që është një vend me ekonomi dinamike, edhe Ukraina, që është një central industrial shumë i mirë, gjë që do nxiste me patjetër rritjen e zhvillimin e energjisë në Europë. Në të kundërt, nëse nuk do të kishim një zgjerim të Bashkimit Evropian, Turqia do të ditej si një rivale, ndërsa vende si
Ukraina apo Serbia në Ballkanin Perëndimor do të përçafonin Rusinë dhe kjo ndoshta s'pa ke mirë, sepse do lind edhe një herë armiqësitë e vjetra që Bashkimi Evropian ka arritur të shoqërojë përgjatë gjithë këtyre viteve. Sepse nëse diçka ka qenë në themel të Bashkimit Evropian, ka qenë ruajtja dhe vendosja e paqes në vendet e Evropës. Dhe pas dy luftrave botërore, Bashkimi Evropian arriti ta mbante të qetë dhe pa luftra botën Evropën për kaq vite me radhë. Gjithashtu, që Bashkimi Evropian, që BE-ja dhe Evropa të mbetet dinamike, duhet të mbetet e hapur për zgjerim, sepse zgjerimi shton larmishmërinë kulturore dhe është çështë sa më e madhe në Evropë. Gjithashtu dhe komisioneri Fule, që është për zgjerimin e Bashkimit Evropian, vetë shprehur që politikat e zgjerimit dhe zgjerimi konsiderohet si një nga politikat më të suksesshme të jashtme të Bashkimit Evropian. Dhe së fundmi, në strategjinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian për vitin 2020 thuhet që kontributi BE-s duhet të jetë një hap i madh drejt një bashkimi dhe stabilitetit dhe drejt një zgjerimi gjithmonë e më të afërt dhe më të fuqishëm, që do thotë se zgjerimi do të mbetet edhe për shumë vite në radhë nga politikat kryesore të Bashkimit Evropian. Faleminderit. Përnada, jepi. Ndërkohë ka filluar chati. Anis, dua të kundërshtoj, kështu që gjë nga ky moment ndihuni të lirshëm, të hapni mikrofonin dhe fillon të kundërshtoni ose minimalisht bëni si Brisa Djola që ngriti dorën në mënyrë që mos kemi overlapping të zërave. Po Ernata, dhe pas përfundimit të debatit, i lutem secilit lider të skuadrës, e Kristianit, Rej dhe Kristianit të përgatisin të gjithë tezën e tyre përmbledhshme, argumentat përmbledhës, për të ripeksuar dhe për të ripozicionuar dhe njerë skuadrën. Por, debati fillimisht. Po Ernada, pas Ernadës, është Sadiola e më pas Sagita. Po Ernada. Atëherë, e gjitha që ka tha Kristiani, duat kundërshtoj Vasilikën që e gjitha që ka tha Kristiani, është nuk është një organizat geopolitike, por ishte një organizat politike dhe ekonomike. Gjë që Rej e tha që është organizat geopolitika. Ato argumentet e mia kundër janë se zgjerimi nuk është se do e përmirëson të stabilitetin e vendeve, sepse vendet akoma nuk janë stabil, nuk e rigjeneron Evropën, sepse Evropa duhet të gjerë rigjenerimin fillimisht brënda vetës, duke kërkuar thellimin e saj brënda vetës, dhe nuk është nevoja që të ofroj perspektiva konkrete për vendet aleate, pasi ka dhe mënyrat të tjera që vendet të integrojnë nga dalë, por fillim duke filluar nga integrimi i vendeve. Ne nuk themi se jemi kundër zgjerimit të BE-s, normalisht që zgjerimi i BE-s do bëhet, por ne themi që do kohë që të arrijë deri në zgjerimin e BE-s dhe të fundet vendet të tjera anëtare. Integrimi i anëtarëve të rinj ka qenë pjesë e planit që në fillim të krijimit të BE-s, sepse themeluesit normalisht që kishin një vizion gjithë përfshirës të Evropës, që të linin hapur edhe dyert e tjera demokratike evropiane për të bashkuar, por sidoqoftë ato duhet të jepnin ndihmë që vendet që synonin të bëheshin anëtare të promovonin zhvillimin ekonomik dhe solidaritetin, dhe duke mbështetur forcat demokratike në vendet që dalin nga diktatura. Por që të arrish të bësh pjesë e BE-s do një punë të madhe dhe nevojitet fillimisht thellimi si shtet. Normalisht thellimi kërkon rritje ekonomike dhe stabilitet, dhe BE-ja normalisht nuk është gati dhe ka nevojë për përmirësimin e procedurave, ka ngarkesë shumë të madhe institucionale dhe nevojitet thellimi reformave dhe projekteve të BE-s. Nëse do dikush tjetër të ndërhyj, unë kaq kisha. Po Sadiola kërkoi fjalën. Po Sadiola. Po thuaj se në gjithë fjallën e kundërshtarve vjet re një farë pengese për të vazhduar. Në fakt, nëse Bashkimi Evropian nuk mund të bëjë dot multitasking, kjo nuk besoj se është e drejtë dhe nuk është e natyrën e tij. Por, besoj se kjo lidhës, kjo por, nuk ekziston. E dini pse? Sepse vetë Bashkimi Evropian dhe antarësimi i vendeve është proces. Pra do të thotë është i vazhdueshëm, është konstant dhe gjatë këtij procesi vendet anëtare realizojnë kushtet, kriteret apo rregullat që vendosen nga Bashkimi Evropian. Pra do të thotë se kjo është e mundur, absolutisht e mundur, nuk ka pengesa për të marrë atë që do dhe për atë që duhet. Thjesht merret.
Atëherë, pse se kemi marrë deri më sot? Kush tha që nuk do ta marrim nesër? Pse se kemi marrë deri më sot? Kush tha që nuk do ta marrim nesër? As nesër nuk kemi për ta marrë. Kur Bashkimi Evropian nuk ka arritur të menaxhojë problemet brenda Unionit, nuk ka për të pasur zgjerim. As nesër do ta marrim. Do ta marrim, sepse konstant, në mënyrë konstante dhe të vazhdueshme, do të plotësojmë kriteret, do të plotësojmë kushtet dhe jemi në të drejtën tonë dhe në moralin tonë për të qenë biologjikisht dhe politikisht pjesë e Europës. Dhe do jemi. Shuplaka që kemi marrë ka qenë e edhe ne vazhdojmë këtë shuplak, mos reflektojmë akoma. Çka do të thotë që nuk kemi hyrë akoma në rrugën e integrimit evropian, për faktin se rregullat janë shumë strikte, rruga është shumë e gjatë, e automatikisht nuk e marrim as sot, as nesër, edhe pas një dekade. Reflektimi do veprim. Reflektimi do veprim, nuk do të ngelesh. Pikërisht, pra, rregullat janë shumë strikte që ka vendosur Bashkimi Evropian, saqë e pengojnë vendet e vogla, siç është Ballkani Perëndimor, për t'u integruar, sepse nuk është vetëm zjerim, është ekonomi edhe politik, edhe vendet e vogla nuk e kanë potencialin as ekonomik dhe as politik. Do ta kenë potencialin, është që ta dhe vetë sa Diola, ne... Si që tha dhe vetë Sadiola, ne duhet kemi disa kritere që të përmbushim para se të hymë dhe nuk kupton gjithashtu edhe thellimin tonë si shtet fillimisht dhe plotësimin e kritereve që të arrim aty. Ndoshta nuk është negative dhe një ditë do të hymë, por që kjo do shumë punë, do shumë thellim tonin si shtet fillimisht dhe pastaj ne të vazhdojmë dhe të bëhemi pjesë e BE-s dhe normalisht BE-ja të zgjerohet. Po, faleminderit që afirmove tezën time. Nuk ta afirmua, nuk ta afirmua absolutisht. Absolutisht afirmim. Sagita ka të paktën 10 minuta që pret. Ju lutem Sagita rikonfirmo edhe një herë pozicionin e skuadrës tënde. Po, atëherë faleminderit që më dhatë fjalën. Unë do doja si fillim të thoja Casey që sa i përket mini Schengenit që është përmendur, doja ndaleshova pak aty, se kjo do të thotë që në rast se vendet përqendrohen në një fushë tjetër dhe mundohen që të krijojnë disa alternativa të tjera përposht Bashkimit Evropian, kjo do të thotë që për Bashkimin Evropian është një minus. Pra, ne duhet i bëjmë të mundur Bashkimit Evropian, duhet t'i bëjmë të mundur këtyre shteteve që t'i kenë syt nga Bashkimi Evropian dhe zjerimi është pikërisht një proces që do t'i bënte këto shtete të mos i kishin syt për shembull nga influenca ruse, sepse duhet të kemi parasysh një gjë që Rusia i ka syt nga Ballkani. Dhe në rast se Bashkimi Evropian humbet të drejtën apo humbet këtë lloj oportuniteti për ta bërë pjesë Ballkanit Perëndimor, për ta bërë pjesë këtij unioni, do të thotë që do të humbas edhe një pjesë të influencës. Për sa i përket çështjes së mini Schengenit, të mbaroj të lutem. Ndërsa sa i përket faktit që po replikohet me Rein, i cili ka thënë që Bashkimi Evropian është një union gjeopolitik, në fakt ai tha që është një union politik dhe ekonomik. Dhe ne këtë e kemi thënë që nga fillimi dhe vazhdojmë ta themi. Diçka tjetër që doja të shtoja është fakti që zjerimi nuk është parë ndonjë precedent që zjerimi të ketë rezultuar negativ. Më thoni ju mua një rast në të cilin zjerimi, i cili është ka qenë gjithmonë i rregulluar, ku nuk kanë marrë pjesë më shumë se 3 shtete, pra nuk ka qenë kaotik dhe problematik. Pra ka qenë një proces i cili ka rrjedhur natyrshëm, që në zanafillën e krijimit të Bashkimit Evropian dhe vazhdon të rrjedhë po aq natyrshëm. Pra është pjesë e Bashkimit Evropian, nuk mundemi ne që Bashkimit Evropian t'i heqim këtë procedurë që ai ndjek për vitesh. Është një procedurë e cila ka në bazë vlerat dhe standardet e Bashkimit Evropian, ka në bazë bashkëpunimin ekonomiko-politik dhe çdo standard tjetër që është që në zanafillën e Bashkimit Evropian. Në rast se ne do t'i hiqnim këtë të drejtë legjitime të zgjerimit që ai e ka qenë në zanafill, do të thotë që e kemi reduktuar efektin, influencën edhe gjithë ndikimin global që ka ky union. Kaq kisha, faleminderit. Vasilika më në fund, një sekondë, më njëherë pas Casey-t, Vasilika më pas. Atëherë, sa po tha që
Bashkimi Evropian është vetëm zjerin dhe nuk mund të që Ballkani Perëndimor të mbajë sytë nga Rusia dhe ishte kundra mini Schengenit. Por mini Schengen është propozuar vetë nga Bashkimi Evropian. Edhe Bashkimi Evropian jo më kot e ka bërë këtë metodologji të re, për faktin që duhet të sprovojnë njerë shtete dhe sa potencialisht janë të duhur ekonomikisht dhe politikisht në një rreth kaq të vogël shtetesh. Pastaj një proces i tej zgjatur, jo i zgjatur, por i tej zgjatur i pret për Bashkimin Evropian. Ke rastin e Kroacisë që zgjati një dekadë, ke rastin e Malit zi që po zgjat akoma dhe nuk ka akoma një procedurë që mund të ta fusin në integrim. Pra që do thotë ke dy raste konkrete që kanë marrë vite me radhë. Edhe mini Schengeni nuk është më kot, është një sprovë për vendet e Ballkanit Perëndimor. Edhe kjo në qoftë se ato do hedhin syt nga Rusia, edhe që Rusia e ka syt nga Ballkani Perëndimor, por që për mua Ballkani Perëndimor nuk ka lidhje fare me Rusinë. Edhe ju jeni dakord në këtë gjë, edhe Rusia nuk ka teren politik në Ballkani Perëndimor, e ka humbë me kokte. E ka humbë edhe Dens, të lutem. Një rast si? Konkret. Një rast konkret të vërtetuar që Rusia jo vetëm që ka ndikim në Ballkan, por që fare mirë për një periudhë shumë të shkurtër, nëse Bashkimi Evropian nuk do të ndërmarrë veprime, mund edhe të influencojë jashtëzakonisht shumë te Ballkani. Marrim rastin e Turqisë. Ti fjalën për Serbinë. Më lejo të mbaroj. Sa i përket Turqisë, sondazhet më të fundit tregojnë që shtetasi turk, por dhe qeveria turke, po humbet dëshirën për të bërë pjesë e Bashkimit Evropian. Pse? Sepse procedurat janë aq të gjata dhe çështja e religjioni, sa që ato po mundojnë të shikojnë alternativa. Në këtë mënyrë ne duhet që Bashkimin Evropian ta çojmë drejt zjerimit, pra procesi i zjerimit duhet të jetë prioritar, në mënyrë që këto shtete t'i afrojë drejt vetes. Dhe kur këto shtete, qoftë edhe shtetet e Ballkanit Perëndimor, bëhen pjesë e një unioni të përbashkët me vlera të përbashkëta, do të thotë që parandalohet çfarëdo lloj konflikti apo tensioni, si në rajonin e Ballkanit Perëndimor, si për Turqinë, ashtu edhe për gjithë rajonin në tërësi. Kush arsye? Japim pak fjalën Vasilikës, japim pak fjalën Vasilikës në mënyrë që atëherë dhe në vim të fjalës së Hasagi. Kështu që më njëherë pas Vasilikës bëjnë gati dy liderët. Po Vasilika. Atëherë dhe në vim të fjalës që tha Sagita, hyrja dhe integrimi i vendeve të tjera në Bashkimin Evropian do të rriste mundësinë edhe sigurisë të kufijve jashtë vendeve të Evropës, do të hiqte doganat brenda vendeve të Unionit Evropian, do të kishim lëvizje akoma më të mëdha dhe punësi më të mëdha për popullsinë e vendeve anëtare, nëse në vendin e tyre nuk kanë një mundësi punësimi, fare mirë, ata mund ta gjenë edhe një vend tjetër dhe mund të lëvizin lirisht nga njëri vend në tjetër dhe kjo sigurisht rrit edhe investime sepse Bashkimi Evropian është një ndër investitorët më të mëdha në vendet ku pretendon ku është zgjeruar dhe tashmë i ka anëtare, por edhe në vendet në të cilat pretendon. Edhe periudha e pandemisë tregoi më së miri këtë që Bashkimi Evropian me fondet e tij ndërmori hapa për financimin deri me këmbjen e ekonomive të disa shteteve ku ndërtoishim edhe neve. Tani do t'i lutesha për të organizuar përmbledhjen e të gjithë argumentave, liderit të skuadrës afirmative, rejt, ju kërkojnë ndjes të gjithë debatuesve të tjerë të cilët e di që më kanë ngërkuar për të marrë fjalën, por për shkak të minutazhit të kufizuar nuk kemi mundësi për ta gjeneruar më tej këtë debat. Të kërkojnë ndjes dhe ty Anisa sepse praktikisht e di që jemi zgjatur pak më shumë se çdoi, por gjithsesi rej ripozicionon edhe një herë skuadrën tënde për të ritheksuar cili është qendrimi i skuadrës afirmative në lidhje me tezën e ardhmja e Bashkimit Evropian në zgjerim dhe jo thellim. Por i fjala për ty e më pas Kristian. Falenderoj Adela. Unë doja të, sikur se tha dhe ju, të rikonfirmoja dhe ritheksoja edhe një herë qëndrimin dhe tezën afirmative ndaj procesit të zgjerimit Bashkimit Evropian. Zgjerimi i Bashkimit Evropian krijon mundësi të reja. Të qenurit dinamik nuk kërkon një filozofi të caktuar dhe nuk kërkon një kontekst jashtë për te imaginares. Të qenurit dinamik do të thotë të qenit i gatshëm për të zgjeruar dhe për të bashkëvepruar me aktorët e rinj. Fuqia vjen dhe stabilizohet. Çka do të thotë fuqia vjen dhe stabilizohet? Po jetojmë në një sistem dhe jemi pjesë e një sistemi ndërkombëtar në të cilin debati për të qenë superfuqi, fuqi rajonale apo edhe më tej për të qenë fuqi globale është goxha i egër. Fakti i bashkimit të gjitha zërave në një fuqi të vetme dhe për të krijuar atë të cilën do të shndërrohet, e cila do të shndërrohet më pas në një fuqi po themi globale dhe një aktor global të Bashkimit Evropian
vjen më së miri nga procesi dhe përmbushja e procesit të zgjerimit bashkimit evropian. Procesi i zgjerimit mund të konsiderohet si politika jashtme më e suksesshme bashkimit evropian, pasi politika e thellimit dhe mbyllja e mundësisë së zgjerimit krijon terrene të reja demonëve historik të bashkimit evropian. Në themel të bashkimit evropian qëndron liria, demokracia, barazia dhe respektimi i ligjit, dhe është detyrim të paktën i vetë dhe gjëja më e pakët që mund të bëjë bashkimi evropian të përkrahë aktorët të cilët i kanë përqafuar këto vlera të përbashkëta dhe jo të mbyllë derën aktorëve të tillë, sepse dim që janë sisteme dhe janë vlera të cilat nëse nuk jetojnë në një terren të përbashkët, atëherë fillojnë dhe humbasin dhe rrjellohet pastaj në ato analet të themit të cilat deri diku pasojat të cilës Europa i ka vuajtur, po themi, dhe është fare mirë historia dëshmitari më kokfort ndaj këtyre zhvillimeve. Dhe së fundi, procesi i zgjerimit bashkimit evropian si nevojë imediate konsolidon demokracinë, konsolidon stabilitetin dhe konsolidon sigurinë e aktorëve pjesë përbërëse e bashkimit evropian. Falenderoj shumë Rej për ripozicionimin e skuadrës tënde. Kristian, si lideri i skuadrës negative, të lutem ritheksoj qëndrimin dhe një përmbyllje të gjithë argumentave dhe të gjithë evidencave apo opinioneve mbështetëse që antarët e tjerë të skuadrës tënde dhanë në kuadër të këtij debati. Po Kristian. Po. Ne sigurisht mendojmë që e ardhmja e Bashkimit Evropian është thellim dhe jo zjerim, edhe unë duhet t'i përgjigjem Vasilikisht e ta kujtoj që Shqipëria është pjesë e NATO-s dhe NATO është ajo organizata që parandalo luftën. Edhe komisioneri i zjerimit nuk është Fuller, por është Oliver Varhenyi, do të thonë duhet hecim ja 10 vite para. Sagita, kjo komisioni i ndihmës ekonomike reciproke të Bashkimit Sovjetik, rame murja e Berlinit 1990-ën. Edhe Sadiola, sigurisht që ne mendojmë që do ketë integrim, po unë duhet citoj Shumanin që thote Europa nuk do bëhet gjithë për i herë, edhe as nga një plani të caktuar. Edhe mendojmë shumë që plani i 10 vjeçarit të ardhshëm është thellim dhe jo zgjerim, sepse së pari duhet gjem një korrelacion midis shteteve edhe të vendosme cilat janë çështjet që janë kombëtare, cilat janë bikombëtare. Kemi ngarkesën e mbretërisë bashkuar dhe duhet ta mbyllim marrëveshjen me shtetet që kanë dalë tani nga Unioni. Edhe kemi nevojë për thellim të reformave dhe të procedurave anëtarësimit duke përshtatur me kohën që është tepër dinamike. Po ashtu kemi Francën dhe Gjermaninë që duhet ripozicionohen si forca kryesore dhe pse jo të futet dhe Italia në lojë. Edhe këto janë argumentet tona për mendimin dhe duhet ritheksoj që ne nuk jemi kundër zjerimit, sigurisht zjerimi dikur do bëhet, po ne mendojmë që në 10 vjeçarin në ardhshëm, Bashkimi Evropian duhet të thellohet dhe jo të zjerohet. Faleminderit. Faleminderit Kristian, faleminderit Rej, faleminderit gjithë antarëve të skuadrës. Unë fillimisht dua të përfitoj nga rasti për të falendëruar për gjithë gatishmërinë tuaj, pa tjetër ka qenë maksimale për korrektin që keni treguar, për punën e palodhur, për ripërshtatjen që i bët në fakt qasjes dhe mënyrës së re se si funksionoi ky debat online. Sigurisht ne thamë dhe në fillim, po e ritheksojm edhe një herë që dinamika do ishin krejt të tjera, por gjithsesi ai shpirti juaj i garës u reflektua edhe një herë gjatë këtij takimi virtual. Skuadrat patjetër që prezantuan tezat e tyre, skuadra afirmative e cila në fakt mbështeste të zgjerimin dhe jo thellimin, më së tepërmi u fokusuan në idenë se ky zgjerim krijon mundësi të reja që dinamikat në fakt rrisin mundësinë e bashkëpunimit. Nga krau tjetër Rej gjithashtu pohoi se duke qenë se ku janë një kamp vendesh që ndajnë së bashku të drejtat, thuajse të drejtat përbashkëta janë të barabarta, janë demokratike, atëherë kjo mund të jetë një mbështetje shumë e mirë dhe një piknisje shumë e mirë për vendet e tjera që ndajnë të tjerat që ndajnë të njëjtat çaste dhe të njëjtat vlera për të bashkuar pranë vetes, për të suportuar dhe për të bërë pjesë e këtij unioni të madh, e cila në fakt mund të konsiderohet dhe si një superfuqi ndërkombëtare.
Dhe për më tepër, një tjetër argument i skuadrës afirmative në lidhje me zgjerimin, lidhje me faktin se sa më tepër të zgjerohemi, aq më tepër mundësi kemi për të konsoliduar demokracinë në një set më të madh shtetesh anëtare, aq më tepër gjatë 2-3 viteve të fundit, ku në fakt të segmenti i populizmit ka filluar të cënoj deri diku narrativën e demokracisë. Ndërkohë që skuadra negative absolutisht nuk e përjashtoi faktin se ardhmja e BE-s në një moment të dytë mund të jetë zgjerim, por gjithsesi të gjitha sfidat, aq më tepër sfidat që u prezantuan në kuadër të situatës COVID-19 rifleksuan dhe njëherë mungesën e leadershipit dhe mungesën e vendeve e gjuhës së përbashkët midis vendeve anëtare të BE-s, ndaj sipas kuadrit negative zgjerimin do të ndodhë, por jo tani. Tani për të rikonsideruar, për të ripozicionuar veten, për të ritreguar dhe njëherë në arenën ndërkombëtare që vendet e bashkimit evropian janë ende në këmp, janë ende superfuqi globale, duhet që në këto momente të fokusohen në mënyrë të veçantë tek thellimi dhe jo zgjerimi. Pra, në vijat të përgjithshme këto ishin argumentet bazë dhe mënyra se si u qas tema e debatit për ditën e sot me ardhmën e Bashkimit Evropian, zgjerim dhe jo thellim. Dua të falenderoj edhe një herë Casein, Kristenin, Ernadën, Pamelën, Rein, Vasilikën, Sagitën, Sadiolën për gjithçka dhënë sot. Faleminderit dhe Side, faleminderit Open Society Foundation. Anisa, fjala për ty. Adel, faleminderit, ihe të gjitha. Unë atëre më ngrihet të bëj përmbylljen. Faleminderit për konkluzionet. Sigurisht do falenderoj shumë Adel për punën tënde palodhshme, sepse tashmë e vura dhe gjithet e tu sta të organizuar ishin. Do shtoja një pjesë shumë pozitive. Të gjithë ishin të mbështetur në referenca. Dhe qëllimi i këtij debati është fokusi të ne të dim ku të referohemi. Do të harrojmë atë pjesën e debateve siç bëhen në politikë apo në televizionet tona të përditshme, që të gjithë jemi vetëm me mendimin ton dhe harrojmë pikat e referencës. Do vlerësoja Kristianin që i kishte bajtur shënime të gjitha dhe ja dha përgjigjen secili në kohën e duhur. Dhe sigurisht se po shikoja dhe chatin, po e ndiqja në vazhdim chatin, që ishin të gjithë e the data dhe referencat eksakte. Ju falenderoj të gjithëve shumë që morët pjesë. Dhe sigurisht nuk ishim në auditor, por në ndjeva debatin edhe energjinë tuaj edhe live. Faleminderit Adel. Ju takofshëm në vendet e tjera. Ne ju dërgojmë emailet herë pas here për debatet e tjera, kështu që ftesën e keni, kur të doni mund të bashkoheni me ne online. Faleminderit. Faleminderit ditën e mbarë të gjithëve dhe suksese.